baba im ka qenë ustaj hidrauliku, edhe për herë kam ikur të puna babit, edhe më ka pëlqyer ajo pjesa që shikoja hidraulik, makina, gjëra, dhe që fëmi, 9 vjeç kam filluar të pëlqej makinat, kamionet. Çdo gjë që ka pas lidhje që mund të bëjë një qumë, mi ka dhenë mu babi, kështu që... Unë motorin e kam dashur për herë, po arsua nga që familia për herë thote mos e prek motorin e shumë rizik, shumë e kështu. Deri të një mosh nuk e kam filluar fare, pasaj në Covid po kaloja një para dhe një dyqan motorësh, edhe pasaj i thash që dhe marë motorin s'ka, u futa në dyqan edhe i thash unë duat të blej një motor. Edhe më thanë, di të përdorish, edhe thash jo, thanë, shko njerë në një kurs mësoje, pasaj ajte mere motorin. Edhe kështu që bëra kursin, mora patentën edhe fillova me motorin, edhe u dashurova.